Misteri I qytetërimit të humbur të Atlantidës ka bërë që edhe përparim zaimi pedagogi navigacionit në Universitetin Aleksandër Mojsiu të Durrësit të ndërmarrë një studim duke hedhur edhe teza aq sa të guximshme, aq edhe të reja dhe të patrajtuara më parë. Botimi studimor Atlantida, perandoria e Atlantëve dhe Shqiptarët, ngre hipoteza mbi vendodhjen e këtij ishulli, historia e ekzistencës dhe qytetërimit të cilit është ende veshur me shumë të panjohura. Të shumët janë kronikanët e lashtë që flasin për ekzistencën dhe zhdukjen e tij në fund të detit, por zbulimi I tij nuk u arrit kurrë. Një nga tezat më interesante që zaimi parashtron lidhet me faktin se shqiptarët janë pasardhës të Atlantëve. Ai më shon tezën se pikërisht Pelazgët dhe Atlantët kanë bashkëtuar në të njëjtën hapësirë dhe se I përkasin të njëjtit grup popujsh dhe trungu gjuhësor. Unë kam kohë që merrem me studime. Sidomos studime që I përkasin një periudhë të lashtë. Mira vjeçare. Në serinë e këtyre studimeve është edhe studimi për Atlantidën. Në një moment të caktuar unë undesha me një evidencë fizike e cila fillimisht nuk më tërhoqi vëmendjen, por pasi e pash me kujdes, pra me syrin e një studiusi, konstatova që kisha të bëja me një zbulim të madh. Pra, në një model që unë e quaj evidencë fizike, pasi përbëjnë prova materiale, unë konstatova që kisha të bëja me një kontinent, ose me mirë të themi me një paraqitje grafike, geografike të një rajonit të caktuar të globit tokësor, ku midis tyre gjeta edhe zbulova që ishte edhe kontinenti Atlantidës, ose ishulli Atlantidës, por me përmasat e një kontinenti dhe kjo quhet. Bëra krahasimet përkatëse. Pra, në fund fundit, unë arrita të konkludoj se kam gjetur përfundimisht të hedhur në mënyrë geografike mbasi çdo hartë paraqet grafikisht një rajon të caktuar. Është paraqitje grafike e globit tokësor. Po unë kisha një pjesë të mirë të globit tokësor ku përfshinte Europën e sotme, përfshinte Atlantikut, një pjesë të Atlantikut, përfshinte dimensionet e një perandorie që dikur Platoni e quante perandoria Atlante. Dhe midis tyre ishte Atlantida. Në lidhjen me shqiptarët padyshim apo jo, duke qenë se kjo evidencë fizike është gjetur në truallin shqiptar. Pra I takon kulturës shqiptare. Menjëherë, padyshim duke patur parasysh edhe evidenca të tjera, të cilat unë I kam trajtuar në një libër të veçantë si zgjidhja e një misteri, zgjidhja e një misteri, fillova bëra analizën dhe konkludova që ka lidhje me shqiptarët. Ka lidhje me gjuhën e shqiptarëve, pra Atlantët, ose shqiptarët e sotëm janë pasardhës të Atlantëve. Zaimi ka punuar 5 vite për argumentimin që ngre në librin e tij mbi Atlantidën, libri I cili ka ngjallur interes në shumë qarqe studimore edhe jashtë vendit.